a do të kthehet Jozefina Topalli politikës? E ftuar mbrëmjen e djeshme në një edicion televiziv, ish-kryetarja e kuvendit tha se i ndjek gjatë gjithë kohës zhvillimet politike në vend. Megjithatë, ajo u shpreh se nuk e di nëse do të rikthehet ose jo në politikë. Unë do të gënjeja po të thoja se nuk e ndjek politikën, e ndjek në çdo moment. Do të doja shumë që të ishte ndryshe. Do të doja shumë që të bënte kujdes për këta fëmijë dhe për prindrit të këtyre fëmijëve. Të ishte më e vëmendshme. E kam për të gjithë fëmijët, nuk bëj diferenca. Do të kisha dashur që të ishte më me dashuri dhe më normale. Nuk e di në do të kthehem, por është si një lloj droge. Unë e ndjek në çdo moment. Shpesh mërzitem, shpesh mendoj se gjërat duhen ndryshuar tërësisht. Ndonjëherë mendoj që ky vend nuk bëhet, por pastaj them, pse nuk bëhet? Ky vend bëhet që të shkem e të, mjafton ta duash.